Droni i ri sulmues izraelit është gati për veprim. Përshëndetje të gjithëve, po shikoni kanalin Bëje Vet. Mjetet ajrore izraelite pa pilot, mjetet toksore pa pilot dhe mjetet sipërfaqësore pa pilot janë disa nga sistemet më të avancuara dhe më efektive në botë. Ato përdoren në operacione ushtarake, zbulim, mbledhjen e informacionit, sigurinë kufitare, mbrojtjen rrethuese, asgjësimin e mjeteve shpërthyese, sigurinë detare, mbikëqyrjen dhe operacionet e kërkimit shpëtimit. Në përgjithësi, sistemet izraelite pa pilot janë shumë të avancuara dhe efektive, duke i bërë ato një aset të vlefshëm për sigurinë ushtarake dhe aplikimet civile. Dhe sot, ne do t'ju tregojmë 10 sistemet më të mira izraelite pa pilot. Por, përpara se të fillojmë, nëse ju pëlqen kjo video dhe dëshironi të shihni më shumë si kjo, mos harroni të na jepni një pëlqim dhe abonohuni në kanalin tonë për të marrë më shumë dërgime direkt në njoftimet tuaja. 1. Hermes 45 është një sistem avioni i vogël taktik pa pilot, me shumë misione, i projektuar nga Elbit System për operacione toksore dhe detare. Me një gamë të gjerë ngarkesash të avancuara dhe një gjurmë të vogël taktike, diapazon të zgjatur dhe kohëzgjatje, Hermes 45 është projektuar për të mbështetur shkallën më të lartë taktike, duke ofruar inteligjencë, vëzhgim, përvetësim objektivi dhe misione zbulimi që kërkojnë qëndrueshmëri të gjatë. Hermes 45 mundson misionet avancuara me një gamë fluturimi në vijën e shikimit prej